Me gjithë zemër të thërras Zotin në kushtrim, me sa zë kam Zotin e përbej, para tij zhgrehem në vajtimin tim, para tij e qesh shtrëngimin tim. Megjithëse shpirti im po më meket mua, ti e njeh udhën time, udhës nga më duhet të kaloja, ma ngreh greckën. Shikoja djathtas e shihja, s'ishte askush që më njohë, askush shteg shpëtimi, dhe s'është askush që të kujdeset për jetën time. Atëherë të thirra në ndihmë, o Zot, e thashë, ti je strehimi im, ti je pjesa ime në tokë e të gjallëve. Vështroj brimtat e mia, sepse jam përvujtruar për së tepërmi. Më libro prej sllavuesve të mi, sepse janë më të fortë se unë. Nxirre shpirtin tim prej rrethimit, që ta lavdëroj emrin tënd. Rreth meje do të bashkohet të drejtët, nëse mirësisht do të kujdesesh për mua.